Është zbardhur dëshmia e dhënë për grupin e timor i 70 vjeçarit Maliq Marku, i cili pas ditën e djeshme vrau me armëzjarri fqinjin e tij Shefqet Hasa rreth 55 vjeç dhe plagosi fqinjin tjetër Besim Keqa rreth 50 vjeç. U shkaku i konfliktit mes tyre ishte kanali ujërave të zeza pranë banesave të tyre. Mësohet se ai ka shfaqur shenja pendimi për krimin e kryer, teksa pretendon se i ka qelluar fqinjet e tij për vetëmbrojtje. Maliq Marku ka konfirmuar konfliktin që ka patur me viktimën dhe të plagosurin për kanalizimin e ujërave të zeza. Ai ka thënë se ka shkuar për t'u sqaruar, por situata doli nga kontrolli dhe në gjaknxehtësi e sipër ka marrë armën në shtëpi dhe ka qelluar ndaj tyre. Gjithçka ndodhi shumë shpejt. Ata të dy më kanë ofenduar gjatë ditës së djeshme. Mësohet se ka deklaruar Maliq Marku para grupit hetimor. Banorët e Laknasit pak kohë më parë kishin mbledhur lekët për të ndërtuar vet kanalizimin e ujërave të zeza, ndërkohë që Maliq Marku ndodhej në Angli dhe nuk kishte kontribuar. Ai ishte kthyer në atë rreth një javë më parë dhe kishte shkuar tek ujësjellsi për të lidhur edhe banesën e tij me kanalin e ujërave të zeza. Ujësjellsi ka bërë piketimin ndërsa dy fqinjët kanë shkuar për t'i thënë që nuk do ta ndërtonte. Gjatë debatit në gjaknxehtësi sipër 70 vjeçari ka shkuar në banesën e tij, ka marrë pistolet dhe ka shkuar duke qelluar ndaj fqinjëve, duke lënë të vdekur në derë të shtëpisë së tij njërin prej tyre. Shefqet Hasa, i cili ndroi jetë, ka marrë 4 plumba, ndërsa Besim Keqa, i cili mbeti i plagosur, ka marrë 2 plumba, një në bark dhe një në këmbë. Në momentin e të shtënave në afërsi të lagjes, ka qenë polici i zonës i cili ka dëgjuar krismat dhe është afruar dhe ka gjetur personin e plagosur duke vrapuar, të cilin e ka marrë në makinë. Motutje ka gjetur të vdekur Shefqet Hasën. Pas krimit, autori Maliq Marku ka hyrë në banesë, por kur kanë shkuar efektiv për të arrestuar, fillimisht ka bërë rezistencë për t'u dorëzuar, por pas negociatave ka hedhur armën në baxhe dhe më pas i kanë vënë prangat.